Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Zonja e zotrin jemi bashkë, është ditë e martë, jemi në këtë transmitim në ditë e re, kafe nuk deshte, i thash, mirëmëngjes, se gafredon, po... Është gentleman, se do ishte ti, po do ta konsumoj pak më vonë. Natyrisht, po e konsumoj vetë, ne do të jemi këtu deri në orën... Nënë, si çdo ditë tjetër, në fakt, jemi zhuar me atë energjinë që kemi nevojë ta kemi në mëngjeset tona, edhe pse jashtë situata është gri, Gerti. Kishtë rënë shiu, hapita fare. Më shumë kjo situata gri. E freskët. Ndryshe nga kjo që kemi përjetuar gjatë ditëve, një nxehtësi i tmerrshëm i cili ka ndryshuar sot. Por, vetëm pak çaste më vonë, inserti Moti do të na informojë se çfarë do të ndodhë në orët në vazhdim, sigurisht me situatën meteorologjike, se për moment jemi të fokusuar në të tjera zhvillime që kanë të bëjnë me aktualitetin. Kuicin kemi po të njëjtin, atë që kemi patur dhe dje. Ju paralajmërova që ishte me koeficient shumë të lartë veshëllësie dhe me jetë nuk dihet çfarë ndodh deri në ditët në vijim, kuici i cili do të jetë diku rreth orës 8. Ja, për këtë këngë bëhet fjalë. Ka shkollë këtë këngë sot me Motin, me Komën. Shkojnë shumë gjëra sot me Motin, megjithatë më pëlqen, përshëndetje. Dhe do të jemi bashkë pra në orën 8 me kuicin. Sikundër edhe me intervistat, po edhe me insertet e tjera. Po. Mirë, kthehemi në studio, shkojmë tani tek pasqyra e shtypit. Jemi këtu tek këndi i përcjelljes informacioneve që vijnë nga organet e shtypit të shkruar dhe nisim për sot e martë 16 qershor 2015. Shkojmë tek Gazeta Shqiptare me titujt kryesor të ditës së sotme, formula e pensionit është materiali qendror i Gazetës Shqiptare. Ushtarakët si fitohet suplementari, ligji Institutit Sigurimeve deklaron shëmbujt konkret për çdo kategori. Materiali shpjegohet e Gazeta Shqiptare. Instituti Sigurimeve Shoqërore reforma jasit llogarisni pensionin suplementar, masa maksimale, jo më shumë se 50% e pensionit pleqëris, e marin edhe efektivet e policis si edhe garda, gjithçka trajtohet në brëndësi. Opinioni i ditës nga Dritan Hila, letra Astrit Patozit dhe Kallam Kusurit, opinioni bëtohet në këtë të përditshme. Një tjetër opinion nga Mira Bregu, qendra e sistemit shumë palësh OKB. Në vazhdim të prezantimit platformave të kandidatëve të 21 qershorit, kandidati AES Petrit Sinaj do të ulim taksat Sinaj Berati, do të realizojmë 192 projekte që synojnë zhvillimin në faqen 6 dhe 7 prezantimi i kandidatit të majtë për Beratin. Rama, më mirë sudja në krye të PD-s, Tushaj do të hapë vende pune, kryemadhi deklaron lesha në drejtimin e dur, shkrimi në faqen 3. Kandidati i AES Beqir Nuredini me qeverin do e ndryshoj Rogozhinën, platforma prezentohet në faqet e Gazetës Shqiptare. Interista flet Lulzim Basha nëse fiton PD-ja imponim me çdo mjet qeveris. Trashgimia, Aleksandr Meksi, jori ndërtimit manastirit të 40 shenjtorve, në faqen 19 materiali në brëndësi. Zonat turistike, 10% ulje kush paguan brënda muaj tokën në Bregdet. Dosier, polemika e Enverogjës me kryeministrin grek në vitin 1946, materiali në dy faqet e Gazetës Shqiptare. Dhe në foton kryesore, kontenjerët me 256 kg kokainë sekuestruar në Malin e Zi në qershor të 2014, kolumbiani me pasaport spanjolle Cezar Triana. Kolumbiani kokainës erdha në Tiranë që të marrë 1 milion euro. Rëfimi Cezar Trianës për 256 drogë që u kap në Malin e Zi. Dosja e tij rëfimi dhe gjithçka trajtohet në materialin e dytë kryesor në faqen e parë të Gazetës Shqiptare. Për sot, dëshmia e kolumbianit me pasaport spanjolle që ka qëndruar 3 javë në Shqipëri. Më dhanë një numër telefoni të dikujt që do të mjep të këstin, shkrimi nga Klodiana Lara botohet të Gazeta Shqiptare. Këto ishin titujt në këtë të përdiqme. Ne vim tani tek Gazeta Shekulli. Shohim materialet e Shekullit për këtë numër. Titulli kryesor, dosja e kolumbianit kokainës prokuroria mbyll hetimet për Cezar Augusto Pelaez Triana, i cili do të rishte në Shqipëri rreth 1 milion euro. Një vit më parë, në Malin e Zi u bllokua sasia prej 256 kg drogë. Si funksiononte trafiku nga Ekuadori në Shqipëri, porosia për banane dhe transferimi i parave nga Doriana Bezat, shkrimi tek Shekulli në këtë numër. Në titujt e tjerë, veçojmë në foton kryesore nga tubimi elektoral i kryetarit Partisë Socialiste dhe kryeministrit vendit në Lezh, Rama, PD-ja do të udhëqe i më mirë nga studia. Kryeministri dhe kreu i opozitës debatojnë në distancë, Basha zgjedh mallkimet, ndërsa Rama e krahason me drejtuesin e skemave piramidale. Rimbursimi, skandali i ilaçeve edhe 10 farmaci në skemën e abuzimit, shkrimi në faqen 11 vazhdon të trajtohet edhe një problematik lidhje me Barnat.
Vor, blerja e votave, dosja e Ismailit të shkon në prokurori. Pasurit e rallat Gjirokastrës kërkojnë të zgjohen nga Zamira Rami, opinion kandidati ASHS për bashkinë e Gjirokastrës, shkrimi tek shekulli për sot. Mjekësi, këshilla për të patur këmbë të shëndetshme dhe të bukura, fushata, doktor Alim Kosova me ndërtuesit, jo betonizimit të Tiranës. Veçojmë në titujt e tjerë, jemi gjithmonë tek shekulli. Ambasada vonesa për vizat amerikane, ja arsyet dhe datat e aplikimit për to. Flet baritoni Ylber Gjini, me drejtuesit e operës komunikojmë vetëm me e-mail. Socialistët reagojnë pas njoftimit për vlerësimin e performancës në datë 10 korik. Baritoni i njohur dhe tenori Rudin Sata e konsiderojnë të jashtëligjshëm në faqen 16 dhe 17 materiali në brëndësi. Ermira Dingu, sportiste, penguim në karierë, një veshje sportive, ish kampionja shqiptare Europës në sportin e qitjes me titull mjeshtre e merituar e sportit, rëfen rrugtimin jetësor dhe karierën sportive vëshirësit dhe arritjet falë rastësis dhe këmgulljes në shumë vite përpjekje, profili i sportistes Dingu botohet të kshekulli në këtë numër. Vendimi zonat turistike si do të bëhet legalizimi i objekteve shkrimi në faqen 14. Këto ishin materialet e gazetës Shekulli. Ne do të ecim më tej, jemi gjithmonë tek pasqyra e shtypit, tu në ditën e vim tani te gazeta Koha Jon, sikundër përcillet në ekran, titulli qendror, gjyqtari i lart në prag arrestimi. Shkruan gazeta Koha Jon se për kë bëhet fjalë gjithçka trajtohet në faqet e brendshme të kësaj gazete. Veçojmë në titujt e tjerë, Edi Rama në Lezhë, Viktor Tusha, një nga menaxherët më të shkëlqyer të Shqipërisë, në foto kryeministri dhe kreu i PS-së Rama, kandidati i koalicionit të majtë në Lezhë Viktor Tusha dhe deputetja e LSI-s për qarkun e Lezhës Monika Kryemadhi dje gjatë mitingut përmbylljes elektoral për Lezhën. Opinion nga Frok Çupi, diçka fshihet në ndet, shkruan analisti Çupi për Koha Jon sot. Hetimet, skandali ilaçeve priten dorëheqje të tjera, materiali në brëndësi. Takimet, mesazhet e vizitës së suksesshme të Nishanit në Gjermani, shkrimi në faqen 13. Kandidatja për kryetare e bashkisë Roskovec, Majlinda Bufi, drejtimi dur për sfida të reja. Veçojmë në titujt e tjerë, intervista Gentz de Romemaj, i së djathës për bashkinë e Vlorës. Vlora është një bastion i vlonjatve dhe jo i të majtve, thot kandidati Aleancës për punë dhe dignitet. Programi Haxhinasto Altin Toska, kandidati që garanton zhvillimin e Cerikut. Premtimet vazhdojnë, Hasan Alilaj, kandidati Aleancës për Shqipërinë Europiane për Kukësin, brënda një viti do cili mujnë Kukës dhe në 14 fshatra për eth. Fran Frokaj, i së djathës për Lezhën, lezhianët nuk duan fjalë që mbeten në ajer. Këto ishin titujt kryesor të faqes parë të gazetës Koha Jon. Ne do të shkojmë tani tek tema, çfarë trajtohet tek kjo e përditshme në këtë numër. Foton kryesore është lideri i opozitës Lulzim Basha. Dokumentet kompania e Beketit ka paguar mbi 300.000 dollar për Liri Berishën, shkruan gazeta Tema, që i referohet faksimileve të botuara në faqen e parë të saj. Editorial shkruar nga Mero Baze, avokatja reale e kompanive të Beketit, shkrimi në faqen të. Koment, opinion nga Sokol Balla, kush i fiton zgjedhjet. Veçojmë në titujt e tjerë, Lorenz Vagjeli në opinionin e ti për temën, Vora, Astroi dhe As Konstantinopoj. Lulzim Basha është përthen në malkime si plakat, u plaqin syt dhe ju ngec të buka në fyt, në faqen 4, nga batutat dhe deklaratat e liderit opozitës gjatë tubimeve përmbyllëse elektorale në rrethet të ndryshme. Naço, i drejtësis, ligjiri do të trondis gjyqësorin dhe politikën shqiptare, do të ketë arestimet të tjera, shkrimin faqen 6 dhe 7 tek tema, mbi reagimin e ministrit të drejtësis për reformën në drejtësi. Historia tronditse, Valdet Gashi, terroristi shqiptar që iku nga liqeni i Konstancës në Siri, kjo histori botohet tek tema, me detajet respektive ditë lëvizjes Gashit. Rama, ambaja antiplumb, buda lëqe, në faqen 7, nga intervista dhe dalja me fundit publike e kryeministrit Rama. Si pastrojnë parat jashtë Shqipëris nga biznesmenët në faqen 10 artikuli në brëndësi. Këto ishin materialet kryesore të gazeta Tema për sot. Ne do të ecim më tej, do të shkojmë tani tek Shqip, shohim materialet e së përditshme së Shqip, çfarë trajtohet këtu, titulli kryesor, tatimi i qirave, vlera sipas zonave.
Çmimet e referencës për banesa, biznese dhe apsila për magazina dhe parkingje, zbardhet udhëzimi që përcakton çmimin minimal në varësi të vendodhjes, urdhër notarëve të deklarojnë të gjitha kontratat e qiras që ata kanë lidhur, gjithçka përcillet në brëndësi të gazetës Shqip me referencat e reja, çmimet e reja dhe reagimet më të fundit për sa i përket edhe orientimeve mbi notarët. Po shohim ojna e jo shenja të luftës kundër korrupsionit, opinion nga Mustafa Nano tek Shqip për sot. Vendimet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rrezon PD-n për Kurbinin, kolegji vulos për Kolcyrën, shkruan Shqip në këtë numër që shkrimi në faqen 7. Përleshje mes militantëve të partive në PUK, policia reagon, nuk ka motive politike. Rama, opozita po përpiqet njollos zgjedhjet, Basha reagon, 10-ra të inkriminuar. Skandali i Barnave zhduken milionat, i penduari Hysni Roci dëshmon i shpenzova aparat për ndërtimin e farmacisë, pritet sekuestrimi i ndërtesës së tij dykaçe. Veçojmë në titujt e tjere, jemi gjithmonë tek Shqip, mercenarët shqiptar lën ISIN bashkohen me forcat kurde, prej një viti asnjë vullnetar në Siri. Sport, futbol, Shqipëria në vazon e tretë për botrorin Rusi 2018, ku qizint nuk renditën më të skuadrat modeste. Projekti, një qendër e vogël arti brenda selisë së qeverisë, në faqen 21, materiali shoqërohet me foton për kace. Këto ishin titujt e gazetës Shqip. Ne vim tani tek Mapo për numrin e ditës marrë, çfarë trajtohet tek Mapo, titulli qendror, kokaina në banane. Kolumbiani, do merrja 1 milion euro, ja kush janë porositësit e kokainës. Prokuroria e krimeve të rënda dërgon në gjyq shtetasin kolumbian Cezar Augusto Pelaez Triana, i cili ka qëndruar 20 ditë në Shqipëri në pritje të kokainës së nisur nga Ekuadori me destinacion Shqipërinë. 36 vjeçari thotë se do të merrte një pjesë të parave të kokainës, por ajo u sekuestrua nga policia e Malit Zi. Detajet e qëndrimit në Tiranë dhe emrat e bashkëpunëtorëve kolumbian. Itinerari i kokainës nga Ekuadori në Mal të Zi, materiali në faqen 9. Lokalet e 21 qershorit, spacio edhe për sa i përket zgjedhjeve që po afrojnë, Rama Basha për plasja e fundit, Meta deklaron tensionet artificiale, baza është e qetë. Veçojmë në titujt e tjerë, jemi gjithmonë tek gazeta Mapo për këtë numër. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve Laltin Bibër në Kurbin, PD-ja deklaron të çregjistrohet Roshi në Kavaj. Nuk është marrë parasysh as kërkesa e fundit e PD-s për të hequr nga fleta e votimit kandidatin e saj në Kurbin. Kërkesa është rrëzuar me argumentin se fleta e votimit është prodhuar. PD-ja paralajmëron se do të dorëzojnë KQZ kërkesën dhe dosjen për çregjistrimin e kandidatit të PS-s në Kavaj. Kolegji lën fuqi KQZ-n për çregjistrimin e kandidatit të Kolcyrës. Në rubrikën OPED, opinion nga Erlind Rama, duhet një zgjidhje përfundimtare për të drejtat e pronësisë. Koment nga Angelo Pane Bianco, politika që i mungon Europës, shkrimi përkthehet dhe përshtatet tek Mapo në këtë numër. Josif Bagheri, një shekull shqiptarësie pashuar nga Emina Zemi, shkrimi tek Mapo për sot. Vjedhja me rimbursimin, një tjetër material, skandal ilaçeve, gati shkarkimet dhe masat administrative. Promovimi, Bujar Kapexhiu vjen me ngërç, ka ardhur koha të shash ik mor e politikan. Mirë, këto ishin titujt e gazetës Mapo. Ne do të ecim atë, do të shkojmë tani tek Tirana Observer, shohim titujt e gazetës Tirana Observer për sot. Zbardhet vendimi, jasa do të jenë qirat në Tiranë, shkruan kjo e përditshme. 40.000 lekë në qendër, 17.000 lekë në periferi. Tabela me çmimet e reja të referencës botohet tek Tirana Observer për sot. Dosier nga Nuri Dragoi, letra e doktor Jani Basho për presidentin Amerikan Wilson, ekspozita nga Ndini Bardhi, Rakip Shabani, piktori bukurisë natyrore. Veçojmë në titujt e tjerë, intervista elektorale e Safet Gjici me mbështetjen e qeverisë dhe të kryeministrit Rama do të ndryshojmë kamzën. Në foton kryesore, kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim në studion e Tonight Ilvatare, Meta për sulmet e opozitës, PD-ja ka hequr dorë nga gara me PS-n, ka frikë se mos LSI-ja del parti e dytë. Kreu i LSI-s, kandidati PD-s në Pogradec, ka kërkuar të kandidoj për të majtën. Intervista e plot dhën në emisionin Tonight, botohet të Tirana Observer për sot. Veçojmë në titujt e tjerë, optika ekonomike nga Fatmir Gjoni, sikur konsumatori shqiptar të mos konsideroj turm, është edhe titulli i shkrimit të sotëm në këtë të përdiqme. Një tjetër opinion nga Fatmir Drusemi, lushnja në drejtimin e duhur apo pyetja shoqërohet me drejtimin analitik për katës.
Opinion nga Fejzo Subashi, aqif përmeti generali që revolucionoi ushtrin dhe arsimin. Skandali i laçeve, abuzimi me to, zbulohen edhe 10 farmaci të reja, priten arrestime të tjera. Mbyllen hetimet në gjyq kolumbiani do merrte paratë 256 kg kokainë të fshehura mes bananeve. Këto ishin titujt e gazetës Tirana Observer. Vazhdojmë të jemi tek pasqyra e shtypit, tu në gazetën në emisionin Ditëre. Shkojmë tani tek Telegraf për sot. Shohim titullin qendror tek Telegraf, urdhri infermierit zhvat 2.5 miliard lek, thot Telegraf për sot. Denoncojnë 310 infermier nga 9 rrethe të Shqipërisë. Pagesat e 16.000 infermierve për testim kapin shuma që arrin deri në 2 miliard e gjysmë lek në vit. Abuzimet, gogoli, Sabri Skënderi, bizneset, sekseret, hetimi krimit ekonomik dhe i prokurorisë, gjithçka botohet tek Telegraf për këtë numër. Intervista flet Ilir Meta në studion e emisionit Tonight, premtimi ynë për punësimet në Vorë dhe pse nuk e pranova në LSI kandidatin e PD-s po gradecit gjithçka në faqen 2. Kandidati i PD-s në Tiranë, Alim Kosova, ligje dhe projekte në interes të qytetarve dhe jo më betonizim të kryeqytetit. Reagojnë ishtë përndjekurit Simon Miraka, Besim Drejgjoni dhe Reshat Kripa, qeveria po na trejton si armiq të politikës. Veçojmë në foton kryesore nga tubimi mbyllës elektoral në Lezhë, Edi Rama, Monika Kryemadhi dhe Viktor Tushaj. Edi Rama dhe Monika Kryemadhi në Lezhë, Viktor Tushaj, vizioni e SHE-s për të ardhmen, për të patur një Lezhë europiane dhe kryeqëndër të zhvillimit në veri. Në 18 muaj u bën investime sa nuk ishin bërë në 25 vjet. Afera në Ministrinë e Shëndetësisë, në ndritori së SKSH-s dhe pronari 12 farmacive sfidon drejtësinë. Kush janë politikanët që e mbrojnë atë? Beqaj tenton zhdukjen e mega skandalit me emrime sekserësh, shkrimi në faqen 8. Nga aktualiteti tek Telegraf, veçojmë shtetin fushat, qytetarët raskapitën radhë pa fund. Qerimi Smeni, ja kush dëmtohet nga ligjiri i pensioneve, studimet në Angli, dokumentet, viza, pagesa dhe adresat gjithçka për të gjithë ata që dëshirojnë të studiojnë në Angli. Në rubrikën opinion dhe koment, një shkrim nga Vangjush Dako, kryebashkiak dhe kandidat aktual për Bashkinë e Durrësit, shërbëtor të së majtës dhe të së djathtës. Sezoni i ri turistik me avazin e vjetër nga Bardhyl Berberi, komenti tek Telegraf për sot. KLSH-ja dhe fondet publike, një shkrim nga Nikoleta Pirañani. Këto ishin titujt e gazetës Telegraf për sot, ne do të ecim atë shkojmë te gazeta 55. Çfarë trajtohet e kjo e përdiqme? Ajola Zoza, censurimi ambasadorit Amerikan dhe Elvis Roshi. Censura po kthehet në një regjim dhe sprova flagrante shësillja që mediat po adaptojnë ndaj deklaratave të përsëriturat ambasadorit Amerikan Donald Liu, lidhur me dekriminalizimin e politikës, largimin e kandidatve me rekorde kriminale dhe pjesmarjen masive në votime që shqiptarët të ndryshojnë të ardhmen e tyre me votë. Zhdukja e raportimeve për Ajola Zozën dhe censurimi që po u bëhet apeleve të Shteteve të Bashkuara merr kuptim kur she shurdhërin me cilën Rama po i trajton denoncimet publike për narkokandidatët të cilët ai mbron. Veçojmë në titujt e tjerë, Dritan Leli i Vlorës pranova kandidaturën që të ndihmoi vëllain, shkrimi botohet në Brëndsi. Fushata, Grida Duma, zgjidhja emergjente kanalizimeve dhe ujit pishëm në Durrës. Lulzim Basha, Eduard Kapri, është i zgjedhur i pogradecit dhe i pogradecarve. Kreu i PD-s vion turin elektoral në Pogradec, Korçë dhe Elbasan. Më 21 qershor t'i vëm kufirin tek thana oligarkis. Ardian Turku, me mbi 80 miliard lek në buxhet duhet të ishte rregulluar i gjithë Elbasani. Doktor Alim Kosova, projekti im është transparenca, integriteti, ndershmëria dhe lufta ndaj korrupsionit. Kandidati i djathtë për Tiranën mbyll fushatën me banorët e njësisë 8, 9 dhe 10. Kandidati i Ramës Veliaj, 1.144.000 euro spote. Këto ishin materialet kryesore, faqen e parë të gazetës 55 për sot. Shkrim tani tek Rilindja Demokratike, organ i Partisë Demokratike. Titulli kryesor, nuk ndalet ky uragan, shoqërohet me foton përkatëse nga tubimet elektorale të radhës, bashkim qytetar në Elbasan, Pogradec, Gjirokastër, Korçë dhe Mallakastër në lidhje me kandidatët e së djathtës për bashkin. Braktisje masive, dështojnë mitingjet e Ramës në Vlorë dhe Kruj, kamion me ndima në këmbim të votave në Pogradec dhe Korçë, Ardit Çela i kërkuari për korrupsion në listën e LSI-s në Tiranë. Deputeti i prenga teror peshkatarve për t'i marë urën,
Në titujt e tjerë, veçohet 1.14 milion euro parate pistat mafias për reklamat e Zogut Ramës. Gati taksa e re për tokat në pronësi, do të refishohen taksat për objektet me qira. Kriminalizimi vrasës i Hoxha i shpallur në kërkim në takimet e Dakos, artikulli në faqen 6. Rahje masive mes PS-s dhe LSI-s në qendër të Pukës për votat pes të plagosur tensionet në bazë, Rama shiti Partinë Socialiste. Këto ishin titujt e gazetës Rilindja Demokratike, shkojmë tani tek Zëri Popullit, organ i Partisë Socialiste. Materiali kryesor, veliaj, të dielën në 21 qershor të gjithë bashkë për fitoren, thekson kandidati i ASHE-s për njësit 7, 9 dhe 11. Mos u anko, e ke vetë në dorë, me një vot mund të ndryshojmë dhe të pastrojmë Tiranën, thekson ai. Rama, mbështesim çdo projekt që kandidatët tanë kanë për çdo bashki. Pas 21 qershorit, kryetarët tanë të bashkive do të bëjnë auditimin e të gjithë veprimtarisë komunave. Në titujt e tjerë, Meta, fitoria do tjetë e jashtëzakonshme në 21 qershor në të gjithë Shqiprinë. Kryeministri Rama, reforma në drejtësi po aq historike sa ajo territoriale. Akuzat për blerje vote mbrin prokurori kallëzimin ndaj kandidatit PD-s në Vor, Fiqiri Ismaili. Opinion nga Panajot Zoto, Rama në Saran do të bëj shtetin që meritojnë shqiptarët. Koment nga Sadedin Çeliku, opozita zhurmë për asgjë. Shkojmë tani tek Integrimi, botim i Lëvizjes Socialiste për Integrim, titulli kryesor 21 qershori, ditë historike. Ilir Meta, fitoria më e madhe, fillimi i implementimit reformës territoriale. Intervista e kryetarit të LSI-s në Tonight Ilvatare në televizionin Ora News. Standardi i zgjedhjeve, kohezioni PS-LSI shkëlqyer, slogani elektoral i LSI-s, si dhe shumë të tjera nga dalja publike e kryetarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim në studion e emisionit Tonight. Në titujt e tjerë veçojmë, Viktor Tushaj së bashku do të vëmë një gurë të rëndësishëm në kështjellën e lavdisë së Lezhës son. Miranda Rira, programi ynë për prenjasin e zhvilluar do gjeneroj më shumë punësim dhe mirëqenje. Zamira Rami, takim në Athinë, projekte për integrimin e emigrantëve të kthyer në vendlindje. Shqyri Kaplani, kandidati Malakastrës, takim me intelektualet së bashku do të projmë për më shumë zhvillim me Malakastriotët. Kandidati Delvinës Rigel Zbalili, për zërin Amerikës nxitje punësimit dhe më shumë shërbime do tjetë prioriteti ynë. Mirë, vim në studio. Dhe do të flasim tani për një problem interesant, problem tashmë mund të jetë i zauruar për institucionin respektiv, por mbetet ende prezente ai që ka të bëjë me listat e votuesve, të cilët gjithmonë kanë qenë prezente në ditët e fundit të zgjedhjeve dhe ofrojnë 21 qershor do të shkohet për të zgjedhur krerët e 61 njësive vendore në gjithë Shqipërinë. Zonja Miranda Ariza është në studio, vjen nga Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile. Faleminderit. Mirëseerdhët. Institucioni atashuar pranë Ministrisë Brendshme dhe që ka qenë në fluksin e plot të një punë të madhe, sepse gjithçka ka qenë gjithmonë problematike ndër vite dhe ndër çdo 4 vjet për sa i përket çështjes së listave dhe votuesve, madje edhe këtë vit, edhe ditë e fundit edhe javë të fundit ka kontestime pa fund kryesisht Durrësi. Mirë, zonja Rizaj, a është publikuar lista e zgjedhjeve online, lista përfundimtare e zgjedhjeve, kur ka qenë gati, sa votues parashikohen në rang republike dhe u ka shkuar kjo listë KZZ-ve për kacet, paktën si pyetje informative kryesore e parë, duke dhënë një panoramë përpara se të kalojmë te ato çështjet e detajuara të tjera. Atëherë, përshëndetje, s'marrë edhe një herë. Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile në përmbushje të detyrimeve ligjore që ka për përgatitjen e infrastrukturës zgjedhore, në kohën dhe në afatet e aktuara ka përgatitur ekstraktet dhe ka gjeneruar dhe ka publikuar listën përfundimtare të zgjedhjeve. Atëherë online ekstraktet për kace të radhës, domethënë që janë 5 ekstrakte dhe lista përfundimtare e zgjedhjeve ka qenë publikuar online në faqen zyrtare të Ministrisë Punëve të Brendshme. Gjithashtu mund themi që lista siç është e përcaktuar dhe në kodin zgjedhor është hartuar dhe është gjeneruar nga sistemi i regjistrit kombëtar gjendjes civile 40 ditë përpara ditës së zgjedhjeve dhe është dërguar sipas me datën 12 maj 2015 dhe është dërguar le të themi KZZ-ve sipas procedurës përkatëse dhe komisionit qendror të zgjedhësve. Atëherë në këtë listë përfundimtare të zgjedhësve, numri i zgjedhësve ose i votuesve është 3.370.206 zgjedhës. Me të drejtë vote. Po, me të drejtë vote. Kaq që është në rang republike. Në rang vendi. Mm-hmm. Po.
Pra, në një farë mënyre, duhet thëmë për të mbritur deri tek listat përfundimtare, ka patur edhe përmirësime, apo jo, ligjore, sigurisht përmirësime teknike, të cilat në një farë mënyre na kanë çuar tek ekstrakti përfundimtar. Atëherë, drejtoria e përgjithshme e gjendjes civile, fatmirësisht si vjet në kohë rekord ka realizuar dhe përmbushur detyrimet ligjore, sigurisht duke bërë dhe adoptimet e nevojshme në sistemin regjistrit kombëtar gjendjes civile dhe duke ofruar gjithë logjistikën e nevojshme për zyrat e gjendjes civile në mënyrë që të përmbushen detyrimet e tyre. Atëherë, cilat ishin le të themi disa nga përmirësimet ligjore që janë realizuar? Realizim le të themi për detyrimi i parë ligjor ishte futja konceptit të ri të bashkisë së madhe në zbatim të ligjit për ndarjen e re administrative, kur tashmë në Shqipëri nuk do ketë më 384 njësi qeverisë vendore siç kanë qenë, po do jenë 61 bashki të reja. Dhe ky koncept është reflektuar edhe në ekstraktet e përbërësve zgjedhor dhe në listën përfundimtare të zgjedhësve. Përveç kësaj, në ndryshimet e fundit të kodit zgjedhor që u bën diku në prill, u miratuan në prill të 2015-s, u realizuan pikërisht përmirësimet e nevojshme në formatin B dhe C të listës së zgjedhësve, listës përfundimtare, ku në formatin B u fut një përbërës i ri zgjedhor, siç është gjinia. Dhe në formatin C, formati C tashmë është një format i cili gjenerohet sipas 90 komisioneve zgjedhore të reja dhe printohet elektronikisht nga sistemi RKGC, pra nga DPGC-ja. Ndërkohë mund të themi që kjo ka mundësuar dhe ka lehtësuar jashtëzakonisht punën, le të themi edhe të duke mundësuar që puna e komisionit zonor zgjedhor të mos jetë më në format letre, po të ketë mundur duke u dhënë një program elektronik për kërkimin e gjithë elementëve për çdo shtetas që paraqitet për të marrë informacion. Informacione të tyre dhe në fakt kjo është prezente sepse mund të futesh tek drejtoria e përgjithshme e gjendjes civile, pra këtë në pjesën elektronike për gjendur vendin e votimit, atë numër që vjen her pas here në shtëpi që tashmë nuk është shumë i nevojshëm, por që është detyrim ligjor. Mirë, zonja Miranda, natyrisht nuk mund të shmangen dot dublimet. Dhe sa raste keni evidentuar? Dhe çfarë shifrash, si i keni shifrat në krahasim me zgjedhjet e 23 qershorit para 2 viteve? Atëherë dublimet. Çështja e dublimeve është një çështje e diskutuar ndër vite dhe nuk është një punë që drejtoria e përgjithshme e gjendjes civile dhe punonjësit dhe zyrat e gjendjes civile ndjekin vetëm gjatë periudhës zgjedhore. Ky është një proces i vazhdueshëm që sjell përmirësimin e të dhënave dhe në konsolidimin e regjistrit kombëtar të gjendjes civile. Atëherë, në fillim të procesit, pra me dekretimin, diku nga data 11 janar 2015, numri dublimeve të dyshuara, pra të pa verifikuara, ka qenë 3900 dublime, dhe gjatë kohës, le të themi nga ekstrakti i parë deri te printimi i listës përfundimtare zgjedhësve, Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile ka monitoruar dhe ka ndjekur punën e zyrave gjendjes civile për pastrimin e këtyre dublimeve që sigurisht janë dërguar dhe janë udhëzuar le themi nëpërmjet procedurave dhe akteve të caktuara puna e tyre për kontrollin. Atëherë gjatë kësaj periudhe është bërë le themi edhe pastrimi i pjesës më të madhe të këtyre dublimeve dhe kanë ngelur në listën përfundimtare të zgjedhësve kanë qenë rreth 1193 dublime të paverifikuara dhe që puna për verifikimin dhe pastrimin e tyre vijon akoma. Edhe tani që në flasim, pra do të themi që ka shteta se cilat janë në proces verifikimin në një farë mënyrë përsa i përket rasteve të dublimeve, apo jo? Ka që është numri rekordeve total në ditët e sotme për në proces verifikimi. Po, ndërko puna e drejtorisë përgjithshme e gjendjes civile dhe zyra dhe verifikimet nuk janë vetëm për dublimet. Unë do përmendja dhe lecemi procesin e verifikimit të 100 vjeçarve, që dhe këto është detyrim ligjor i drejtorisë përgjithshme e gjendjes civile, ku në fillim procesit, lecemi kanë qenë të bllokuar në regjistrin kombëtar gjendjes civile rreth 1300 shtetas mbi 100 vjeç, që sipas detyrimit ligjor për të verifikuar dhe për treguar që akoma jetojnë, duhet shkojnë të zyra gjendjes civile, të paraqiten, të plotësojnë një modular dhe në këtë mënyrë ato përfshihen në lista. Dhe ky është një proces që Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile nuk e zgjedh vetëm në gjatë kohës fushatës zgjedhore, le të themi procesit zgjedhor, po e ndjek dhe gjatë në procesit. Do të shkojmë patjetër. Po. Dhe se s'kan mundësi? Sepse është e përcaktuar në kodin zgjedhor që nëse 100 vjeçare duhen bllokuar dhe duhen verifikuar që ekzistojnë. Sa janë? Në ditën e sotme janë afro 978. 978 po, 100 vjeçare që janë të bllokuar në sistem që s'kan dalë listat e zgjedhjeve. Dhe nëse në njëri prej tyre dëshiron që të votojë, duhet shkojnë gjykatë.
Të kuptova. Zonja Miranda, pas printimit listës përfundimtare. Për një çështje e cila është përcaktuar, domethënë është trajtuar pak edhe si një lloj rekomandimi apo vërejtje nga qoftë edhe nga raporti i koalicionit veshguesve vendor, por jo vetëm. Çështja e korrigjimit kodit 10 shifror të adresave zgjedhore. Ku diku në janar të vitit ishin 350.000 të tillë, si ka shkuar ky proces dhe si është situata, po fillimisht do deshit të shpjegonit edhe për telespektatorit sepse është gjuhë teknike. Adresat zgjedhore 000888999. Çfarë realisht janë këto? Atëherë, kodi zgjedhor është adresa zgjedhore që i vendoset shtetasit në regjistrin kombëtar gjendjes civile dhe përbëhet nga 10 shifra, ku 3 shifrat e fundit është numri i ndërtesës dhe janë pikërisht këto. Për shtetasin, le themi, në zgjedhjet e mëparshme, që janë vendosur pikërisht kodi 000888999 për treguar që nuk dihet adresa e saktë, le themi, e ndërtesës këtij shtetasi. Edhe vjen një nga këto tre kode. Po, ndërkohë shifrat e mëparshme janë i përkasin tre shifrat e para janë shifrat e zyrës gjendjes civile. Katër shifrat e tjera janë pikërisht kodi i qendrës votimit. Atëherë, normalisht, ne dim që shumë shqiptarë jetojnë jashtë, nuk janë Shqipëri, janë emigrantë, dhe një pjesa më e madhe tyre i përkasin, janë për këto shtetas, do më thënë. Ndërkohë, ky kod përdoret për njoftimin që bëjnë kryetarët që kanë detyrim kodit zgjedhor, për njoftimin e shtetasve, për adresën e tyre zgjedhore, për qendrën e votimit, në ditën e zgjedhjeve. Atëherë, në vitin, le të themi, krahasimisht, në këto zgjedhje, në krahasim me zgjedhjet e mëparshme, ky numër, le të themi, pasi edhe kjo detyrë, rregullimi i këtij kodi është proces dhe është detyrë e zyrave gjendjes civile në bashkëpunim me zyrat urbanistikës, pasi numri ndërtesës përcaktohet pikërisht prej tyre, është proces i vazhdueshëm, pra pastrimi dhe rregullimi i tyre, korrigjimi i kësaj adrese. Sa keni mundur ta zbusni ose pastroni si në krahasim me zgjedhjet e 2013-s, 14%, ku shifrat kanë qenë diku te 348.000. Shtetas që e kishin këta adres ose 000888999. Ndërkohë, në janar të vitit 2015, këj numër ka qënë dikun të 333.000, dhe sot që flasim, le të themi, kjo punë vazhdonë, po ndërkohë, në ditën e publikimit listave finale, pra dikun me 12 maj, kjo shifër ka qënë dikun të 300.000. Do të votojnë këto 300.000? Sigurisht, kjo si pengon për shtetës. Pavarësisht faktit që nuk dihet se ku jetojnë. Atëherë, shtetasit kanë 2-3 mënyra për të verifikuar veten se ku janë, se çdo shtetas e di në çfarë zyre gjendje civile merr shërbimin dhe është i regjistruar. Ata kanë mundësi për të parë veten e tyre në lista që janë publikuar në zyrat e gjendjes civile, le të themi edhe në ambiente publike, kanë mundësi për ta parë dhe në faqen online, kanë pasur mundësi për ta parë që nga janari 2015-s dhe deri edhe në ditën që flasim, deri në ditën e zgjedhjeve. Duke shtuar mundësinë e kontrollit të tyre dhe në komisionin në KZ-n për kace, që i mbulon. Pra në infrastrukturë kanë patur mundësi për të verifikuar, por edhe tani janë në kohë për ta bërë këtë verifikim, apo jo, në të gjitha format që ju përmendët. Të ndalim tek një tjetër çështje, çfarë mund thoni për çështjen e ngritur në KQZ të auditusit të Partisë Demokratike, zotit Elitin, në lidhje me pretendimin e rritjes së numrit votuesve në bashkinë e Durrësit. Ka qenë një çështje e cila sigurisht edhe Para muajit maj, para shpalljes listës përfundimtare, ku mbetet akoma një ju e dini se i ndiqni zhvillimet, mbetet një problem delikat për Durrësin pak ditë para zgjedhjeve. Atëherë, me marrjen e këtij njoftimi nga media, Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile, sigurisht krahas detyrave të tjera të shumta që ka pasur dhe ka në këtë periudhë, ka dërguar për të bërë verifikimet dhe kontrollet e nevojshme për këtë proces në bashkinë e Durrësit. Grupet e kontrollit nuk e vijuan dot detyrën e tyre për shkakun se materialet që janë të nevojshme për këtë ishin sekuestruar dhe janë marrë nga prokuroria e cila vijon hetimin e kësaj çështje. Mtej. Ndërkohë shumë e rëndësishme për të thënë që këto shtetas janë regjistrin kombëtar gjendjes civile vetëm një herë. Pra, në të tëra variantet nuk është janë dublim i dhënave të tyre, por këto dhëna janë ekzistojnë regjistrin kombëtar gjendjes civile vetëm një herë. Vetëm një herë, kështu që i bie që vetëm një herë kanë drejtë votojë, nuk mund të votojë nëpër siç është detyrimi. Dy stacione të ndryshme, po ankesat reale të subjekteve politike si është situata ankesave, duke qenë se juve jeni pjesë që keni mbyllur punën tuaj në 12 maj, po realisht ankesat janë prezente. Atëherë, me sa kemi informacion zyrtar, ne ankesa në le të themi në lidhje përveç kësaj, domethënë çështjen e regjistrimit shtesës në bashkinë e Durrësit nuk kemi pasur as për dublime
E vetëm gjë është kërkuar informacion i cili është dhënë në mënyrë të vazhduar. Drejtoria e përgjithshme e gjendjes civile ka qenë shumë transparente në këtë proces. Bile, ja vlen përmendet, ja vlen theksohet që këtë vit auditusit Partisë Demokratike, zoti Deliti, i është dhënë edhe akses edhe në zyrat e gjendjes civile për të bërë verifikimet dhe konstatimet e nevojshme për gjithë, le të themi, nevojën që ka pas për të parë procesin zgjedhor. Gjë që më përpara nuk është lejuar. Nuk është lejuar. Sidoqoftë 2800 vet kanë përshtypjen nga ky akses janë zbuluar, ajo pjesë që anathemohet në Durrës. Pikërisht nëpërmjet këtij aksesi u mundësua kjo për të bërë krahasimet e dokumentacionit, megjithatë gjykata që do. Po që kompetencave tuaja. Është për te kompetencave tona dhe është gjykata që vendos. Për momentin ato ekzistojnë si votues për Durrësin. Po. Paktën si mashtistave tuaja. Janë për ato shteta si është, po, janë regjistruar. Në fakt kodi zgjedhor nuk lejon prekjen e listës 40 ditë nga dita e zgjedhjeve. Në tilla raste, në një konflikt të tillë, si veprohet? Vendos gjykata me KQZ-n, cili është procesi që ndiqet. Po, atëherë siç është përcaktuar dhe në nenet përkatëse në nenin 57, mos jofsha gabim, të kodit zgjedhor, me drejtoria e përgjithshme e gjendjes civile mbaron detyrën e saj 40 ditë para zgjedhjeve me hartimin dhe me printimin e listave të cilat le të themi publikohen dhe sipas funksionit që ato kanë dërgohen tek le të themi komisioni qendror i zgjedhjeve dhe tek komisioni zonor i zgjedhjeve. Ndërkohë mund të themi që çdo shtetas është e përcaktuar le të themi dhe rastet në të cilat çdo shtetas mund ankimojë dhe mund kërkojë le të themi ndryshimin në përbërësi zgjedhor për fshirjen zgjedhje. Të tëra këto çështje janë kompetencë e gjykatave dhe Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pra, çdo shtetas që shef që dhënat e tij nuk është listën e zgjedhësve ose nëse ka në rast sigurisht, dhe një nga përbërësit nuk është korrekt, ai merr gjithë dokumentat e nevojshme që vërtetojnë këtë dhe niset në gjykat deri 24 orë para zgjedhjeve. Deri 24 orë para zgjedhjeve. Në gjukatën e rrethit. Ju shifrat i keni, thot, votojnë diku te 3.500.000, po thjesht inkuresh e mba se kjo është diçka që i përket pas zgjedhje, kur janë qetësuar gjërat dhe ju vjen mbrapsh edhe, si të themi, pjesa e atyre që kanë votuar. Si janë shifrat? Apo kjo nuk është pjesë e juaj? Kjo nuk është përgjegjësi e drejtorisë përgjithshme. Jo, shifrat pra që kanë votuar, për shkak të pjesëmarrjes, që s'është e di, po thjesht një lloj shifre ju e keni zyrtare. Besoj që ne kemi të njëjtën shifër që marrin gjithë shtetasit nëpërmjet medias. Kjo shifër deklarohet dhe është informacion që përpunohet dhe menaxhohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Pra është për te kompetencave tuaja. Nuk është kompetencë e drejtorisë përgjithshme gjendjes civile. Mirë, zonja Miranda, faleminderit. Ishte kënaqësi të paktën në këtë edhe thjesht për një panoramë, por edhe për një prezantim informacioni nga Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile, çështje që ju e keni mbyllur punën në 12 maj. Por, mohon edhe çanta edhe jep një aksesin për atë që kërkon. Sigurisht, japim informacion nevojshëm, bashkëpunojmë me aktorë të ndryshëm, që është në procesin, si që ka qenë që nga fillimi i zgjedhjeve, Drejtorinë e Përgjithshme të Burgjeve, Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, gjithë partitë, aktorët politik, organizatat jo qeveritare që monitorojnë zgjedhjet, siç janë OSBE, ODIR, Komision, Koalicioni Vëzhguesve Vendor, etj. Etj. Pra, ne jemi në funksion të tyre. Sërish në gatishmëri të plotë, apo jo për të ofruar dhe orientuar. Të falenderojmë shumë që ishe sot në këtë studio. Besoj kemi vlerësuar me informacionin që kemi dhënë edhe për një pjesë të madhe të atyre që do të votojnë më datë 21 qershor. Do të shkojmë në publicitet apo jo, Gerte? Okej, patjetër publicitet dhe vazhdojmë pastaj me Stelën, me Kuicin që mezi përpret. Pas pak.